Profesor Tetova, nesër përballeni me Elbasanin, një skuadër që renditet menjëherë pas jush. Sa e rëndësishme është kjo ndeshje për vazhdimësinë e kampionatit? Përshëndetje. Sigurisht që ka një rëndësi të veçantë, por si ndeshje është ndeshja e radhës. Sigurisht vim pas një humbje që ne kërkojmë maksimumin nga ndeshja nesër me Elbasanin. Sigurisht është një skuadër që duhet vlerësuar maksimalisht. Me Elbasanin keni një barazim dhe një humbje këtë sezon. Çfarë mësimesh keni marrë nga ato përballje? Nuk do të ndalim shumë sepse për mësime, mendoj që janë dy ndeshje që kemi luajtur me një lojtar më pak. Shpresoj që nesër të jemi në numër të barabartë dhe të kërkojmë maksimumin nga ndeshja. Aktualisht Egnatia kryeson renditjen me 3 pika avantazh. A ndikon ky pozicion në mënyrën se si e përgatisni ekipin për këtë sfidë? Absolutisht që po, ka specifikat e veta, mjafton që jo vetëm 3 pikë, mjafton të jesh në krye. Sigurisht avantazhi është avantazh kur je i pari, do mundohemi të ruajmë renditjen. Vini pas një ndeshjeje të vështirë në Shkodër, pasi e keni analizuar atë humbje, çfarë keni kërkuar të përmirësohet në ndeshjen e radhës? Atëherë përqendrimi në fazën kur s'kemi topin është shumë e rëndësishme dhe mënyra e agresivitetit ndaj kundërshtarit. Në duele direkte për kreun, a besoni se vendimtare janë më shumë detaje taktike, disiplina apo forca mendore e ekipit? Atëherë janë të treja bashkë, sepse janë komponentë që lidhen me njëra tjetrën, por sigurisht diferenca taktike përbën gjithçka. Elbasani është një skuadër e organizuar dhe me objektiva të qarta. Cili është aspekti kryesor i lojës së tyre që kërkon vëmendje të veçantë nga ana juaj? Atëherë sigurisht që Elbasani është një ekip më i pjekur si vjet, sepse është i vitit dytë radhazi që pothuajse ka të njëjtën përbërje. Sigurisht ato kanë armë fort tranzicionin pozitiv, mendojmë që do të marrim masat e duhura për nesër. A mendoni se kjo skuadër e Egnatias ka arritur një nivel pjekurie dhe stabiliteti që e ndihmon në ndeshje të forta si kjo? Mendoj që te kjo pjesë jemi deri diku jo të plotësuar, sepse siç e dimë edhe dëmtimet edhe këto gjendjet gripale po na shqetësojnë këto ditët e fundit, por shpresojmë sot të marrim edhe një përgjigje nga mjekët për lojtarët që do të kemi në dispozicion nesër. Në këtë fazë të kampionatit, a është më e rëndësishme të ruhet vazhdimësia e rezultateve apo të zhvillohet lojë bindëse? Sigurisht që janë të dyja komponentët që lidhin njëra tjetrën. Unë gjithmonë kam kërku lojë të mirë, sepse nga loja e mirë vjen dhe rezultati. A e shihni këtë ndeshje si një test të rëndësishëm në rrugëtimin e ekipit, përtej rëndësisë së 3 pikëve? Sigurisht që është një ndeshje që i ka të gjitha brenda. Po themi që është një ndeshje e para me të dytën momentalisht, sigurisht që do të japi emocione të forta nesër në fushë.